zdi, da nek poštri. Gini kombino pa te piha, ne? A, B, C, D, E, F, L, O, U, U, O. Tak je linje plan koordinativ, X, O, Y, edhe këtu në plan koordinativ kemi disa piha, piha A, piha B, piha C, piha D, E, dhe F, L, O. Dhe ma duhet të gjenë koordinatat e tyre. Gjenë koordinatat, gjo pikë në planin koordinativ ka dy koordinata, abscisën dhe ordinata. Për njëtën këto vetohet me këtë mënyrë. Nga pika, për shembull, fillojmë me pikën A. Nga pika A ndërtojmë një pinule mbi boshin e abscisave. Ja ka zënë se kjo është një pinule, e cila e prek boshin e abscisave në pikën 3. Po kështu pastaj ndërtojmë dhe një pinule nga pika A mbi boshin e ordinatave, dhe atër në 2. Atëre, themi që koordinatat e pikës A janë 3, 2. 3, 2. Do me thëmë, abscisa është 3, dhe ordinata është 2. Ja të shumën dhe këtu, aja pra ka koordinatat 3, 2. B, pika B. Pika B, po të vendre, abscisën e ka 4. Se gjitho pigmule i të pike këtu, e prejt këtu në kapë. Nëse ordinatën e ka 0, nëse hedhim pigmule mbi boshin e ordinatëve, të takojnë. Pra, atëre pika B, pika koordinata 4, 0. Gjitho pike që ndodhe në boshin e abscisave, e ka ordinatën e saj e ka 0. Nëse gjitho pike që ndodhe në boshin e ordinatëve, e ka abscisën 0. Dhe, ma mbaruan me pikën B, kalem të pika C. Në më të shënën dhe këtu, 4, 4, 0. Pika C, edhe këtu. Do hëgjim dy pingule, të parën në bimboshin e abscisave dhe të dytën në bimboshin e ordinata. A dhere, bimboshin e abscisave, nëse ndërpojnë pingule këtu, do të apresë të dyshin. Pra pika C, ka abscisën e ka 2, ndërsa ordinatën, nëse dhe të e një pigullë, ka minus 1. Atëre 2, minus 1. Pika C. Pika D, ja të shkëm dhe këtu, 2, minus 1. Pika D. Abscisën e ka 0, nëse gjë pigullë e që pike, nuk ka presti 0, ja. Ndërsa ordinatën e ka minus 3. 0, minus 3. Ate të kanë dhe pak me lartë që të gjithë artikla të ndodhe në boshin e ordinatave, e kanë abscisën 0. Pra dhe e pika dhe e ka abscisën 0. Dhe ordinatën minus 3. Pika e, edhe këtu do hekim dy pingule, nëse i hekim ato, ja, këtë mos da të reqim pingule, boshin e abscisave e prejtë në minus 3, dhe boshin e ordinatave e prejtë tek minus 2. Atëre pika e, pika koordinata. Minus 3, minus 2. Pika f, edhe këto do e kemdim e prejtë në minus 2 dhe tjetë në prejtë në 6. Ka pika f, pika koordinata. Minus 2, 1. Ndërsa pika O, se me të nga përkohet dhe pika O, është origina i sistemit koordinativ, edhe koordinatët e sa janë 0, 0, pra është edhe abscisa 0 dhe ordinata 0. Pika O, pika koordinata 0, 0. Kaj të ishim me lidhje me të poshtërë?